Një nismë që synon të kthejë kontrollin e tensionit në pjesën e jetës të përditshme po zhvillohet në Lezhë, ku Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor, e cila ka intensifikuar përpjekjet për të ofruar shërbime të bazë të qytetarët dhe për të forcuar kulturën e parandalimit. Në qendër të kësaj fushate që është zhvilluar në qendër të Lezhës, qëndron një mesazh i qartë: mos anashkalo kontrollin e tensionit. Mirela Ndoi, nga Njësia Vendore e Kujdesit Shëndetësor në Lezhë, thotë se kjo nismë ka identifikuar edhe të rinj të moshës 18 vjeç e lart që pavarësisht se nuk kishin asnjë simptom, janë diagnostikuar me hipertension. Atëherë qëllimi ynë është të promovojmë sjelljet e shëndetshme të komunitetit. Është vënë re një neglizhim që bëhet nga qytetarët dhe nga gjithë komuniteti për sa i përket kujdesit shëndetësor, specifikisht matjes së tensionit arterial. Që do të thotë, nëse masim bën një matje të thjesht rutinë, kapet një tendencë për hipertension, mund të mjekohet në kohë dhe mund të kemi përmirësime të shëndetit të personit. Këshillat janë shumë të nevojshme, siç është matja e tensionit, dhe specifikisht ushqyerja e shëndetshme, që do të thotë eliminimi i kriprave, aktiviteti fizik, eliminimi i yndyrnave, janë disa këshilla të thjeshta të cilat mund të zbatohen për të përmirësuar shëndetin e popullatës. Ky është qyteti i vit që në qytetin e Lezhës, por jo vetëm, në gjithë Shqipërinë, dhe është edhe më gjerë, është një studim që bëhet në të vërtetë për sa i përket hipertensionit, kapjes së hershme të një tensioni arterial, dhe gjetjet janë interesante. Njerëzit kemi pasur plot raste që dhe të rinj, të cilët 18 vjeçar, 19-20, me një tension jo normal, të cilët nuk e dinin fare sepse nuk kishin bërë asnjëherë matje të tensionit arterial. Pra është e nevojshme që nga mosha 18 vjeçë e sipër, në çdo moshë të bëjmë matje të her pas hershme, të kontrollojmë tensionin arterial, pasi mund të mos kemi edhe shenja të cilat mund të na shqetësojnë ose të na çojnë drejt veprimi. Fushata e Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor në Lezhë synon që përmes informimit dhe shërbimeve falas të matjes së tensionit, qytetarët të kuptojnë rëndësinë e diagnostikimit të hershëm dhe të marrin masa për ruajtjen e shëndetit të tyre.